Nuk shkoj më pas askujt. Ai që dëshiron të flasë me mua, e di ku të më gjejë. Harroj çfarë më ka lënduar në të kaluarën, por kurrë nuk harroj çfarë më ka mësuar. Kur ke një zemër të mirë, ndihmon shumë, i beson tepër, jep pa llogaritur, dashuron pa kufi, dhe duket sikur je gjithmonë ti ai që lëndohesh më shumë. Prandaj tani, ndalem së bëri veten shumë të disponueshëm. Përdor mungesën për të rritur respektin. Rrallësia i jep vlerë një produkti. Mësoj të hesht përpara njerëzve që nuk pranojnë të vërtetën dhe sinqeritetin. Nuk jam i aftë për hakmarrje, por mund të injoroj ekzistencën e njerëzve sikur kurrë nuk i kam takuar në jetën time. Nuk e kuptoj pse fati na lejon të takojmë disa njerëz kur ata do të jenë vetëm kujtime të këqija për ne. Një gjë që e vlerësoj vërtet te vetja ime është se pavarësisht sa keq jam trajtuar, pavarësisht çfarë kam kaluar, gjithmonë kam një zemër prej ari dhe shumë dashuri për të dhënë. Kjo është një gjë që askush nuk mund të ma heqë kurrë. Nëse dëshiron, më quaj të çmendur, por më pëlqen të shoh të tjerët të lumtur dhe të suksesshëm. Jeta është një udhëtim, jo një garë. Mos harro kurrë, miku im, ruaje zemrën tënde të pastër dhe shpirtin tënd të sinqertë, sepse kjo është forca jote më e madhe në një botë që shpesh harron vlerën e tyre.